Dasma dhe vdekja. Dasma dhe vdekja mendoj unë janë dy festat a më falni. Më fal zoti. Janë dy këto që quhen se nuk janë festime se s'mund të thush vdekjes. Nuk janë, mund të jenë ceremoni, ka, po dy forume si janë, a mor zot, du të flasë dhe s'di, edhe s'di shqip. Vdekja dhe dasma pra janë, e di që janë ato, ha si janë, më kujtohet një barsoletë e mrekullueshme, do dalim ke dasma dhe vdekja. Ishte një kryetar kooperative atje në kooperativën tonë, edhe kishim një traktorist, Limin, Lim Hoxhën, kështu tregojnë. Edhe po punonte, plugonte tokën me traktor Limi. Edhe kur e plugon tokën, edhe do boj kthesën traktorat atje në fund të parcelës. Mirëpo nuk e bon dot kthesën ato traktorat që kishim në atëherë, në qoftë se nuk i ngrije plugjet. Do t'i ngresh plugjet. Edhe kështu që meste koni, i themi ne ajo pjesa e fundit e parcelës, metet koni pa u plugu. Edhe vinin pastaj këto brigata me kazma me lopata. Edhe i punonin këto konet. Edhe ka ardhë ky kryetari i kooperativës. Edhe i thot, po që bëni, thot traktoristit? Si, thot, nuk e ke punu, thot, deri në kon, thot, punohet 100% tha, parcela dhe jo, tha, sa do ti. A e di ti, tha, se çka thonë shoku Enver në kongresin e pestë, ishte bo kongresi tetë. Ky e dite, ky traktoristi që ai s'dinte asgjë, kryetari që vjen partia, edhe i thot, jo thot, nuk e di shoku kryetar, pse çfarë ka thonë? Edhe thashë, shoku Enver Hoxha në kongresin e tetë ka thonë, a, se gjende. E, po që ka thonë prap shoku Enver Hoxha në burrë, ashtu kërkosej, ka thonë, i ngelte, në dhe në fund tha, po si ta them, u tha, tha, ku e merr vesh ti, tha, se që ka thonë shoku Enver dhe në kongres të tetë, tha, që ta tham unë ty, plugoje tokën deri aty në fund, nese. Edhe unë s'di si t'i quj këto eventualitete si quhen, por ne vëllezër e motra shqiptarët, dy ngjarje kemi që janë qendrore, themelore, të përhershme, të përsëritshme, madhore në jetën tonë. Dasmën edhe vdekjen. Këtu mblidhemi gjithmonë. Këtu tregojmë atë shpirtin tonë, karakterin tonë, traditët tona, çdo gjë tonën. Dasma ka fillu të bëhet pak globale tashti. Vdekja mendoj unë ka met ashtu siç ka qenë. Mënyra se si vim, sa ditë rrim, sa zi mbajmë, e të gjitha këto, kush pret ato vizitat, pamjet themi ne nga zona ime. Edhe pse desha të them këtë? Unë sot, sot, në këtë kohë që jetojmë, ne nuk jemi të izolum. Njerëzit postojnë video çdo ditë. Edhe gjithë bota kalon me dashje o pa dashje edhe nëpër këto internet dhe i shef se çfarë bëjmë ne. Unë shof shpesh, kur kam kohën, në YouTube, shof gjana të tilla, shof dasmët, nga gjithë trevat e tona, gjen çdo gjë tash në internet, jam i sigurt që gjeni edhe ju. Edhe kënaqem. Kënaqem atë shpirtin e pastër të shqiptarëve të mi. Sa afër jemi njëri tjetrit. A shkojmë ne për të qa, a shkojmë ne për të gëzu. Por kemi sa gjona tradicionale që ja vlen të mburresh, mirëpo stanon, kur shef kryesisht këto dasmët, stanon diçka shumë. Edhe na paraqet neve që kemi qenë një nga popujt më fisnik të botës, për sa i përket, për shembull, zakoneve, traditëve, po kryesisht kostumeve popullore, ku. Edhe në mes të varfërisë dhe skamjes që mendojmë që ka kalu kombi jonë se ka qenë nën perandorinë otomane. Vilej, ajo, merrej ajo peta e qumështit edhe shkonte në Stamboll për 500 vjet. Po edhe pse i kushtonin veshjes, traditave, zakoneve, është është tepër e shtrenjtë të vishesh me kostumet e tona popullore. Ka qenë shumë e lehtë të vishesh alla frënge me, me, me një copë basëm për femrat e me një metër dok për meshkujt me një palë pantallona doku ose të visheshin alla turke me një palë brekushe kanë qenë shumë më të lira se sa të vishesh e me kostumet tona popullore ka qenë jashtëzakonisht e shtrenjtë. Të bësh për shembull një që quhen ato xhublet, të merr sa e sa kohë, sa mundim, që shko, po të shkonte ai fshatari, edhe të priste një degë qarri, e bonte një gomar dru dhe shkonte e shiste atje në, në, në qytet, edhe blinte një trigo për nusën e djalit apo për për çunin e ku ta di unë. Mirëpo, ne harxhonim aq shumë kohë, aq shumë mundim për ato veshjet tona popullore dhe po të shkoje nëpër dasme, po të shkoje nëpër pazare, po të shkoje shifje gjithë njerëzit uniform, edhe kurrë nuk boshin bajate, për arsye se larminë e kishin bë të tillë që gati çdo krahinë, çdo nahi, çdo krahinë, çdo qytet, çdo fshat, kishte një dallim të vogël te kostumet. Pra, të gjithë ishin vesh me kostume popullore shqiptare, që duken të lashta ilira pellazge, duke fillu që ke fustanella e e Labërisë e poshtë në jug e deri te arvanitasit, që tashti e majnë grekët ne për turp, nuk e reklamojmë fustanellën, por të gjithë pra ishin veshje shqiptare edhe prap kishin larminë e tyre, e dalloje ti nga veshjet se nga ç'krahinë ishte. Pra dhe larmia ishte, po ishte një veshje tradicionale tashi shko edhe shifti videot e dasmëve në YouTube. Disa janë vesh që t'i përshtatën asaj atmosfere, atij gëzimi, veshjes së dhëndrit të nuses, janë vesh, ashtu siç i ka hije të vishe një dasmë me këmisha, me kollare, me pantallona, edhe me rripa, me ku ta di unë këpucë të lustrume, e të gjitha. Po vinë pastaj aty edhe dalin sa me kanatiere, me këto bluzat, me stampat të shkurtra, me xhinsat grisme, që janë të mrekullueshme se vishen kudo në botë shkosh në, në klub, me shokët, në rrugë, por jo në një dasëm. sepse nuk i tregon respekt as vetes tate, as dhëndrit e nuses ku ke shku të festosh me ta, edhe e prish dasmën qoftë s'ta nana jo, edhe unë shpesh kam desht ta thom këtë dhe shpesh s'guxoj ta thom se të gjithë kemi njerëz që janë hallexhi në Shqipëri, kemi fukarenj, që s'kanë bukë të hanë ndoshta, edhe si mund t'i kërkosh atij që të vjerë në dasmën tate se bon dasëm ti, edhe të vjerë edhe i pispillos siç do ti. Ku ai babaki do të vjerë, po s'ka mundësi të vjerë se s'ka se bijet një 30.000 leksh, më duket e 50.000 leksh, a 100.000 leksh, nuk e di. Ai s'ka lek t'i blej fëmijëve bukë me hongër. Po duhet t'i lojë fëmijët pa bukë me hongër edhe të bjerë ty dhurata, jo më të vish edhe si don ti. Mirëpo, unë mendoj që kjo hidhet poshtë, kur mendoj që ne kemi pas një respekt kaq të madh për veshjen, të madhe për veshjen, edhe e kemi bo këtë jetë mas jete, kohë mas kohe, shekull mas shekulli, ndoshta e kemi lënë diçka mangut vetes, por kemi pas respekt për paraqitjen e jashtme, për veshjen kemi respektu çdo gjo. Që është me respektu shqiptarin, shqiptarinë, rranjët, traditët tona. Edhe kështu që nuk është me thotë menja aq e vështirë, sa në qoftë se shikon që dikush ka varëse për floririn qafë, që mund blej një 10 këmisha basmje me u duk bukur atë dite, çdo shqiptar duhet ta ketë një copë këmish, edhe një xhaketë, edhe një palë pantallona që të shkoj si mret edhe pse mund të jetë i varfër në shpinë e vet. E në qoftë se ti, kryesisht këta që martohen tashti, në qoftë se janë në Shqipëri, bëjnë dy lekë atje, se po s'i bon dy lekë ikin në mërgim edhe punojnë. Këto që martohen i kanë dy lekë dhe martohen me paret e veta kryesisht. Ti kur e di që ke një kushëri që do të vijë n'dasmën tate, edhe e di që e kushëriri jot nuk ka mundësi ndoshta dhe nuk e ka kulturën nga mjerimi, nga varfëria, mënyra si rritemi ne sot në Shqipëri, ata që vinë e kanë llafin, se e bëj si lumun, sikur jemi gjithë ne, se jemi lumi pandashëm, jeta kështu është. Ti e di që ke njeri fukara, që s'do të ketë mundësi, ti ke bo mend të bësh një dasëm kaq të madhe, ja ble atij një dhuratë, një dhuratë nga Italia, nga Gjermania, edhe ja çon para dasmës, edhe i thu, fjala vjen i gjetën dyqan, edhe të mendova aty se të shkojnë taman, thash sa i shkojnë, edhe t'i kam ble edhe kam qef t'i veshësh në dasmën time këta, edhe ja ku e bone, nuk është, edhe nuk e prish dasmën tate, e rregullon e zbukuron. Unë i shof këto videot, kënaqem, kënaqem se shof edhe muzikën që më pëlqen, ata që dëgjojnë, shqiptarët e mi, po shof edhe shpirtin e gëzueshëm çdo lloj shqiptari. Briliant, po s'më pëlqen, nuk më pëlqen fare se stonojnë këto videot, kur aty këtu i shof njerëzit që nuk janë vesh ashtu siç i takon të vishen në dasëm. Janë vesh ndoshta me rroba më të shtrenjta, por si njerëz që takohen në kafe. Edhe po të kisha mundësinë që t'u flisja të gjithëve, unë do t'i këshilloja këta. Për arsye.